Këtë të martë janë parashikuar të mbajnë një sër komisionesh parlamentare, pas trazirave të regjistruara ditën e djeshme, ku deputetët demokrat nuk u lejuan të futen në kryesinë e kuvendit, por disa prej tyre u futën nga dritaret, duke marrë pjesë edhe në mbledhjen e grupit të tyre parlamentar. Partia Socialiste ka vendosur që për të shmangur kaosin, një pjesë e mbledhjeve të komisioneve të bëhet online. Nga 10 mbledhje që janë parashikuar, 5 prej tyre janë vendosur të mbahen online, ndërsa 5 të tjera do të zhvillohen në kryesinë e kuvendit. Komisionet që do të mbahen sot janë: Komisioni për Politikën e Jashtme online ora 9:30, Komisioni për Ekonominë dhe Financat online 9:30, Komisioni për Çështjet Ligjore, Administratën Publike dhe të Drejtat e Njeriut në kryesinë e kuvendit ora 10, Komisioni për Politikën e Jashtme online ora 10, Komisioni për Veprimtarit Prodhuese, Tregtinë dhe Mjedisin në kryesinë e kuvendit ora 11:30, Komisioni për Punën, Çështjet Sociale dhe Shëndetësinë online ora 11:30, Komisioni për Veprimtarit Prodhuese, Tregtinë dhe Mjedisin në kryesinë e kuvendit ora 12:30, Komisioni për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik në kryesinë e kuvendit ora 13, Komisioni për Sigurinë Kombëtare në kryesinë e kuvendit ora 13:30, Komisioni për Ekonominë dhe Financat online ora 15. Kujtojmë se gjatë ditës së hënë deputetët e Partisë Demokratike, mbështetësit e ish kryeministrit Sali Berisha dhe kreu të grupit parlamentar Gazmend Bardhi krijuan trazira jashtë ambienteve të kryesisë së kuvendit, pasi garda nuk i hapi dyert për to. Deputetët demokrat jetën të tjera mënyra për të futur në kryesi. Fillimisht ishte Flamur Noka, i cili ka përseu kangjellat e portës kryesore, ndërsa më pas deputetët e tjerë hipën nga dritarja për të futur në sallën ku dhe i priste lideri i tyre, Sali Berisha.